do të shkojmë në Gjirokastër, sepse përveç se rreshjet që kanë shkaktuar sipërfaqet tëra të përmbytura, ka patur probleme edhe me rrëshqitjen e dherave dhe nga ku ka patur edhe probleme me bllokimin e segmenteve apo akseve të caktuara. Brikena Metaj na përcjell informacionet më të fundit. Brikena, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Nisida. Gjithë qarku i Gjirokastrës është përfshirë nga erërat e fuqishme dhe nga shira me intensitet deri në mesatar për gjatë 24 orëve të fundit. Ka patur faktikisht situata në të gjitha bashkitë e qarkut të Gjirokastrës dhe kryesisht mungesa të energjisë elektrike në disa njësi administrative në bashkitë e këtij qarku, si në ato të Memalijajt, ku janë disa njësi administrative ende aktualisht pa energji, por edhe në bashkitë Tepelenës, ndërkohë që situata duket se është më e qetë në bashkitë Përmet dhe Kolsyr. Nuk kemi patur probleme me daljen e lumenjve apo të prenjve nga shtrati, pasi niveli i tyre është brenda shtratit të vetë dhe prurjet në lumin dios janë mesatare. Ndërkohë që përgjatë mbrëmjes së djeshme, rreth orës 20 të mbrëmjes, në lagjen Kodra e Shtufit, ka patur një rrëshqitje të bordurës anësore dhe një prej rrugëve në këto lagje dhe rruga ndodhet pikërisht 200 metra larg vendit ku ka ndodhur rrëshqitja para 4 vitesh, nëse ju kujtohet pallati i cili u përmbyt nga dherat dhe 200 metra më larg ka ndodhur dhe kjo rrëshqitje e kësaj bordure, e cila ka shkaktuar edhe bllokimin e një pjese të rrugës, është ndërhyr duke larguar mjetet e parkuara, është ndaluar edhe qarkullimi i mjeteve për të mbrëmjes së mbrëmshme, ndërkohë që duke se nga këqyra paraprake nuk ka rrezik për pallatin i cili ndodhet mbi këtë rrugë ku ka ndodhur edhe rrëshqitja e bordurës anësore, por do të kërkohet ekspertiza e shërbimit gjeologjik për hapat që do të ndiqen më tej për stabilizimin e situatës, pasi ky është një hotspot i cili ka patur një problematik të ngarkuar dhe për të mos patur ripërsëritje të situatës së 4 viteve më parë, duke se masat do të jenë më të shpejta edhe më energjente krahasuar me 4 vite më parë. Shumë faleminderit Brikena për informacionet. Faleminderit juve. Ishte me tre lidhje drejt për drejta, ecim me fleshin informativ në News 24. Pa votuar.